Ora 10 e mërkurës do të nëzirë në një protest komtare drejtuesit autoveturave 8 plus 1 të cilët kundërshtojnë vendimin që rruga e këthimit të jetë pa pasajer. Bërshkimi sindikatave të pavarura i drejtuar nga Gzim Kalaja, të të që kjo do të jetë një protest miting në të gjithë Shqiprin, sepse në këto situatë të kryuar janë prejkur 20.000 drejtues të autoveturave në të gjithë vantin. Që ditën e mërkurë në qytetet kërëshore të Shqipris, nga autoveturat 8 1, të mbështetura maksimalisht dhe në mënyrë koncugente nga bashkimi sindikatet përmbarë shqiptare, dhe zhvillohet një orë protest në shkallë këmtare, e cila të bëjt mundur sensibilizimin e opinionit publik, forseve politiket, parlamentit, të buteteve të gjithë forseve politike, e theksoj këtë, dhe të ekzekutivit shqiptarë, për zhjithën e problemit dheri ditë në premte. A fati që lë bashkimi sindikatave të pavarura është e premtja. Ka, Nëse dheri në këtë kohë ko, palët nuk, nuk, nuk diskutoj me nuk... Ministrinë e Transporteve, du të ketë një protest të përgjithshme në Tiran para Ministrisë të Transporteve dhe Eselisë Krye Ministrisë. A sësaj protest të para remë luse, nuk do të zhjithë ditë në premte, dheri ditë në premte, atëre ditë në premte do të organizohet mitingu në Tiran, protesta në Tiran për para Ministrisë Transporteve, Ministrisë Bëndshë dhe Krye Ministrisë, në cilën do të marim pjesë të gjithë përfajsusit e furgonave të të përës të Shqipëris. Kalaja nuk kërcënoj me grebë, por thase nuk mund të jetë gjatë në pritje ndërko që qeveria heshtë prej kaq shumë ditësh.